për të gjithë popullin shqiptar, që t'ju mirëpres në këtë vend të gjithëve, e në këtë shtëpi të ndërtuar enkas për komunitetin politik evropian në Tiranë, ku nuk jeni të rrethuar nga makthet e Europës në pikturën e rilindjes e as nga zbrastia e një hapësire të përkohshme takimesh. Jeni të rrethuar nga imagjinata e fëmijëve shqiptar për Europën. Kjo ishte një zgjedhje e qartë për ne, sepse ëndrat e fëmijëve kurrë nuk mbahen peng nga mitet e së shkuarës. Në të kundërt, ato ëndrojnë të ardhmen. E shumë të ngjashme me qëra fjala me ëndrat e etërve themelues të Europës. Ne pak keni ardhur në një moment mjaft domethënës në këtë vend, ku kemi mësuar ta shohim të shkuarën përmes syve të së ardhmes, e jo më ta shohim të ardhmen me sytë të së shkuarës. Në fakt, mbritja juaj vijon një fushat zgjedhore ku Europa ka qenë më e pranishme se kurrë, jo si një çështje që krijon dasi, por si një deklaratë e përbashkët, e pretendimi përbashkët identiteti, jo si një listë politikash, por si një përgjërim i thellë për përkatësi, jo si një grup e grumbull detyra shtëpie, por si një fakt i bashkëndar. Jap se është kaq kënaqësi që fushata u përshëndrua te këto fjalë. Europë, identitet, përkatësi, e identitet fitoi më shumë se 52% të votave, për mikun tim të dashur këtu, ishte një rezultat mjaft i ngjashëm me referendumin e Brexitit. Por me rolet të përmbysura, 52% për ne për të mbetur, apo rastin ton për të bashkuar, po aty ku nuk ishte krahasim, ishte 48% dëshim mbetur i votuesve. Ata nuk janë euroskeptik, jo, janë thjesht euro-optimist të painformuar, të cilët mendojnë se duhet isha shkarkuar me që nuk ja dola të bashkoja Shqipërinë me BE-n shumë kohë më parë. Por në fakt, nuk është ky argumenti im. Ideja e Europës së Bashkuar është në mënyrë paradoksale e lashtë edhe krejtere. Një prej kampionëve të saj ka qenë një francez në shekullin e 18, abati i Shën Pietrit. Në hirin e traktatit të Utrechtit pas vitesh luftë, ai parashikoi bashkimin e shteteve europiane, një vizion kurajoz, idealist i paqes përhershme. Projekti i tij përfshinte edhe bashkëpunimin me Rusinë, si edhe me Ballkanin dhe shtetet e Mesdheut, që aso kohë ishin nën sundimin osman. Kështu që ma hamendja që për abatin vizionar, Turqia e sotme do të ishte po kështu një partner i domosdoshëm në një bashkim paqeje të përhershme. Por sigurisht, projekti dështoi, u vra nga interesa pa peshë e capricho të vogla, siç do ta thoshte Volteri, e u gëlltit nga frika që e ka mbajtur për kaq kohë peng Europën. Edhe sot, miti i Europës vazhdon të jetë i pranishëm dhe i ngjan Europës së mbledhur këtu sot në mënyrë të frikshme ka qenë goditëse. Ëndra e paqes përhershme është zëvendësuar nga makthi i luftës përhershëm. Në vend të këmbanave të paqes dëgjojmë daullet e luftës. E ka një ndjesi të prekshme sikur mungon fryma, ndërkohë që përballemi me forca që kërcënojnë vetë themelet e Europës, agresioni i jashtëm, fragmentimi i brendshëm. Fantazmat e miteve imperiale, zhvendosja aleancave gjeopolitike, paqëndrueshmëria e tregtisë globale dhe vështirësia e thellë, shumë e thellë e kaq shumë njerëzve që të besojnë te një Europë re në kohë të reja. Por besoj se nuk ka moment më të mirë se sa ky për të na kujtuar se ndërkohë që me të drejtë kemi menduar për Europën e qëndresës, të mbrojtjes e të kapaciteteve të reja ushtarake. Nuk duhet harrojmë Europën tjetër, Europën e iluminizmit, të arsyes njerëzore, e të përpjekjes për një paqe të përhershme jo vetëm mes vetes, por edhe me armiqtë tanë. Kjo Europë, që në një moment të caktuar i dha jetë projektit më pa ngjashëm në historinë njerëzore, Bashkimin Evropian na mësoi se edhe ish armiqt mund të bëheshin bashkë, edhe pse me plagë të hapura nga lufta dhe të krijonin një lidhje të përjetshme.
Ata kthyen lumenjtë e vjetër të gjakut në rrugë të reja paqeje, duke rënë dakord se konflikti mund të zbutej vetëm përmes tregtisë, se tregtia e lirë është thelbësore për mendje të lira dhe se siguria nuk vjen nga rritja e kërcënimeve, por nga zgjerimi i të drejtave dhe mundësitë e barabarta. Ishte ajo Europë që na mësoi që në mes të konflikteve më të tmerrshme duhet të kemi besim te humanizmi i armiqve tanë. Në të kundërt, ashtu siç na kujtoni Manuel Kanti, kur armiqësitë degenerojnë në luftë shfarosjeje, e gjithë drejtësia shkatërrohet dhe paqja e përhershme bëhet barreza e njerëzimit. Armiqtë e paqes nuk duhet të na tërheqin me vete që tu thurim lavdiarmëve. Këtu në Ballkan I kemi mbijetuar luftës, bombave, konflikteve territoriale, shkatërimit e rënimit. E ka ndodhur gjatë jetës sonë, jo në ndonjë dokumentar të largët arkivës bardhësisë. E kemi mësuar se paqja nuk ka konkurrent. Ndoshta japse shpresa në atë Europën tjetër është më e madhe këtu. Europtimisti më i madh mes të gjithëve ne të mbledhur këtu, në këtë shtëpi nuk jeton në Paris a Berlin, po në Tiranë apo Podgoricë. U besimi në idealin europian I ka rënë I kemi mbjetuar kolapsit ekonomik, I kemi mbjetuar migracionit, shpendosjes, I kemi mbjetuar lajmeve të rreme edhe përpara se sa krijohet term, dhe kemi mësuar se bashkëpunimi nuk ka humbës. Ndoshta jap se besojmë se Europa mbetet terreni më pjellor për të shndruar rrjetat e zymta të historisë në rrugë të shëndetshme për të ardhmen. Europa për ne është po aq një vend I bashkëndar shpirtëror saç është një mozaik rajonesh gjuhësh e besimësh të ndryshme fetare. Ndoshta jap se ndjejmë nevojën jo vetëm për politika të reja, por për një lloj të ri politike, një politikë e cila ripërcakton jo vetëm atë çfarë jemi, por edhe se si jemi së bashku, mes vetes. Me një politikë e cila e sheh Europën jo si një fortesë për të mbrojtur apo një muze për të ruajtur, por si një shpirt I përbashkët që duhet të mbrojtur, një pati të gjithë për të jetuar e një e ardhme e përbashkët për të ndërtuar. Për ta bërë këtë nuk duhet investojmë vetëm tek qëndresa e tek mbrojtja, por tek zemrat e mendjet që do të mbartin me vete shpirtin e Europës, fatin e Europës dhe të ardhmen e Europës. Dhe më lini my very dear friends, shumë të dashur miq. Why not imagine an EPC of education? Pse të mos imagjinojmë një KPE të arsimit, and artificial intelligence, e të inteligjencës artificiale, një aleancë ndërkombëtare për te arsimit, një terren burimesh të ndërlidhura dije, kërkimi shkencor, inovacioni, or not yet EU territories, territoret që nuk janë anëtarë të BE-s apo ende jo anëtarë të BE-s mund të bëhen kufi të ri investimi, pa burokraci, pa rregullime barra fiskale. Një ringjallje e asaj çfarë pasoi rënien e murit të Berlinit, ku Europa perëndimore zbuloi gjysmën e saj lindore, e ku investimet vërsuan në drejtim të lindjes, duke tërhequr të rinj në përqafimin e Europës, e duke nxitur epokën e fundit të mbështetur të rritjes reale, ku nga këto investime pati dividend mjaft të lartë në këta kufi të rinj. Le t'u japim të rinjve të Europës, bizneseve të reja, një arsye më të mirë për të qëndruar se sa të flasim vetëm për armë apo riarmatim. Dhe le t'u japim një motiv të fortë për të ndërtuar, për të ëndërruar në tokën evropiane, në vend që t'i hedhin sytë të shkojnë larg për të ndjekur ëndrat e tyre. Në fakt betejë ajo nuk mund të ketë të bëjë vetëm me qëndresën ndaj asaj çka mund ta bëjë të tjerët, por duhet të jetë po kështu. Diçka që lidhet me atë çfarë ne mund të bëjmë për veten tonë, për fëmijët tanë dhe për Europën tonë. Nuk ka të bëjë vetëm me qëndresën kundër shkatrimit, kjo është apërmendsh, por ka të bëjë me kurajën për të ndërtuar, për të ringjallur urtinë e historisë sonë, për të forcuar besimin në
kapacitetet tona njerëzore të arsyetimit. Kur Donald Trump i tha se Zoti e shpëtoi nga plumbi, sepse i plot fuqishëm kishte një plan për Amerikën, tha vetëm gjysmën e së vërtetës. Gjysma tjetër është se Zoti kishte një plan edhe për Europën. E nuk mund të ishte më e qartë se sa kaq. Europa edhe një herë ka një mundësi të dhuruar prej Zotit për të rishpikur vete. Le të sigurohemi që rrugtimi i Europës, i yni në këtë rast, nuk është një udhtim rëndimi si në pikturën e Veronesës, por një udhtim kthimi dhe rinjteje. Një kthim në shtëpi, në një shtëpi që gëlon me ëndra për të ardhmen, e çliruar nga mitet e së shkuarës, as pas pak dyshim e mbrojtur mirë, por pa dyshim një shtëpi që nuk gjan me formën e ardhme, por me imagjinatën e fëmijëve tanë dhe tetëve tanë